Ministri Ashton Bujar Osmani në një konferencë për mediat tha se Christian Mickowski nuk është ai që vendos se kush do të jetë përfaqësuesi i shqiptarëve në qeverinë e ardhshme. Ai shtoi se nuk duhet të flitet për koalicionet 9 ditë para zgjedhjeve, por duhet të dëgjohet së pari vullneti i popullit. Osmani komentoi deklaratën e Mickowskit se pas zgjedhjeve parlamentare VMR do PMNE do të qeverisë me Vlenin, duke krahasuar atë me kohën kur Beogradi vetë zgjodhi Rahman Morinën që të jetë përfaqësuesi i shqiptarëve në ish Jugosllavi. Vullneti i popullit nuk mund të shkelet, as sot, as nesër, as asnjëherë. Më vije keq që kemi ardhur në situatë që të rikthejmë memorien e Jugosllavisë dikurshme, kur Beogradi u thonte shqiptarëve pavarësisht se ju çfarë dëshironi, Rahman Morinën e keni do u përfaqëson ju dhe Rahman Morina me cinizëm çeshte para vullnetit të popullit. Ato kohra kanë kaluar moti. Vullneti i popullit është i shenjtë dhe ne fare nuk kemi dert për pozicionet e partive politike të tjera, kërkojmë vullnetin e qytetarëve dhe unë këtë mobilizim që e shoh është i jashtëzakonshëm për shkak se zoti Mickowski arriti për 2 ditë të kthen memorien të njerëzve të dekadave të nënçmimit, përçmimit, shkeljes, vullnetit tyre dhe ky mobilizim do manifestohet me 8 maj me një përgjigje të duhur për shkak se tani më nuk është betej ndërmjet frontit Europian dhe Vlenit. Ajo betej përfundoi me 24 prill, populli foli, populli përcaktoi përfaqësuesin e vet. Tani thirrja është si të mobilizohemi gjithë dhe t'i bëjmë balans thirrjes për të shkelur dinjitetin e popullit, për t'i rrezikuar arritjet e tona ndër vite, për t'i prishur raportet me Greqinë, për t'i prishur raportet me Bullgarinë, për të ndalë integrimin evropian, për të rrezikuar marrëveshjen e Ohrit dhe harmoninë ndër etnike. Instrumentet e marrëveshjes së Ohrit, të cilët pamundsojnë majorizimin, të cilët pamundsojnë shkeljen e vullnetit popullit, janë zemra e marrëveshjes së Ohrit dhe ato asnjëherë nuk do mund të shkelen për shkak se populli është gardiani i asaj marrëveshje.